Në fjalën e tij para grupit të deputetëve të zgjedhur të Partisë Socialiste, Rama tha se 4-vjeçari i ardhshëm do të jetë shumë ndryshe në marrëdhënien me Partinë Demokratike. Kemi një plan shumë ambicioz për Shqipërinë. Dhe koha, energjitë, forca e mendimit dhe veprimit tonë duhet jenë të tëra në dispozicion të vizionit Shqipëria 2030. Ne nuk kemi marrë një mandat për të luftuar me Partinë Demokratike, po për të çuar deri në fund punët e mëdha që kemi nisur dhe për të nisur punë të mëdha që duhen çuar deri në fund. Ne natyrisht nuk do ta presim Partinë Demokratike deri kur të rivendos lidhjen me realitetin, por do të jemi gati që të bashkëpunojmë me demokratët kur do qoftë dhe si do qoftë kjo të jetë mundur. Pa u lodhur, pa humbur as durimin dhe as toruën, ne do mbajmë të shtrirë dorën e bashkëpunimit për opozitën dhe nuk do të lëmë rast pa u kujtuar me fjalë dhe pa u treguar me sjellje dhe me vepra, se për ne kjo është dekada për ta ngjitur lart Shqipërinë.